Në sensibilitet të komunitetit për një natyrë dhe mjedis sa më të pastër, EcoFest ka qenë veprimtaria kulturore artistike që Drejtoria Turizmit dhe Kulturës pranë Bashkisë Shlesh organizoi në lagunën e Vajinit. Si pas drejtorit të turizmit, Renaldo Gjanej, qëllimi i këti aktiviteti kishtë të bënde me përkujdesin dhe dashurin që duhet kemi për natyren e bukur për ta trajtuar atë si shtëpin ton më synim për ta bërë sa më të vizituashme nga vendasit dhe turistet. Drejtoria Turizmit pranë Bashkisë Shlesh ka planifikuar sot aktivitetin EcoFest, një fest që ka të lidhur jetën ton me natyren, në mënyrë që natyra që është shtëpia jon, ta ruajmë, ta mbajmë të shëndrueshme, të edukojmë brezat e ri. Këtu në këtë fest kemi përfshi edhe fëmijët në mënyrë që janë e ardhmja e jonë, në mënyrë që ta trashëgojmë këto sensibilizime, këto edukime që kemi për natyren tonë, ta mbajmë pastër, ta ruajmë sikur shtëpinë tonë. Në këtë aktivitet të festës së natyrës, ku ishte e pranishme dhe zëvendës kryetarja e bashkisë Eueda Molla, dhanë mesazhet e tyre drejtori i zonave të mbrojtura Pjetër Toni, drejtori i shkollës së mesme profesionale Kolin Gjoka Bart de Gjonaj dhe publicisti e botuesi Frano Kulli. Unë falenderoj bashkinë dhe në çdo ditë ne kemi një dovërsi që në çdo lloj vendi që zhvillohet kërkohet që të vijë këtu në zonat e mbrojtura. Tu jemi në hyrët e Vajinit, është një zonë që pëlqejt nga gjithë bota, turist vendas dhe të huj. E gjithë Lezhë besoj që këtë vit do të ketë një fluks të jashtëzakonshëm turistik. Edhe ne mundohemi me voglën tonë të kontribuojmë në fushën e turizmit, sepse njërin nga drejtimet kryesore që ka shkolla është dega e turizmit. Në aktivitetet tila sigurisht që janë sensibilitete pozitive që shkojnë sinkron me këtë që kanë aldronë kjo perë natyrëson. Në mjediset tërheset të kësaj lagune, ku spikat pejsajji mrekullueshëm, kras muzikës se violinistit Flamur Toska, këngës dhe valës popullore, fëmijët e talentuar dhe të apasionuar pas pikturës, nën kujdesin e piktorëve Ymer, Metalia dhe Leonard Lesi, bën vizatime piktura duke fokusuar tek natyra lagunore. Me punimet më të mirat, fëmijëve u qel dhe një ekspozit. Në ndritimin edhe shprengës, Festa Natyres vjoj me një koncert artistik të instrumentistëve dhe valtarve të vegjit popullor të qendrës kulturore të fëmijëve Gjergj Lacaj.